Mirëmbrëma gjithëve, kush më mirë se sa një arkitekte në profesion mund të drejtojë bashkinë e një qyteti kaq të bukur siç është qyteti Pogradecit, por kjo do të varet nga vota që qytetarët do t'japin në 21 qershor. Kam fjalën këtu për kandidatën e ASHE-s, zonjën Diana Mile, e cila është me mua sot në studio në intervistën e mbrëmjes. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vini gjithë. Zonja Mile, ju uroj fushata zyrtare ka kohë që ka filluar në fakt. Ju kemi parë në aktivitete, jo vetëm në aktivitete që ku bëm pjesë edhe kryeministri Rama, por dhe në aktivitete që vinë të regjistruara apo në televizionet lokale, që jeni shumë e impenjuar për të shpalosur programin tuaj për bashkinë e Pogradecit. Kush janë avantazhet e kësaj gare për ballë kandidatit, pra rivalit dhe kandidatit të vendosur nga Partia Demokratike, Zotit Kapri? Ashtu si që po e thoni dhe ju, kjo periudhë e fushatës është shumë e rëndësishme për të kryer aktivitete me anë të cilave së bashku me stafin ne duam të bindim të gjithë votuesit e Pogradecit, jo vetëm në qytet, por në të gjithë territorin e vet, që ata të jenë të sigurt për votën e tyre që do japin në 21 qershor. Dhe mendoj që programi jonë është gjithë përfshirës. Ne patëm një periudhë shumë të gjatë në të cilën pamë të gjithë terenin, përveç aftësive tona profesionale dhe të mijat, ishte shumë e nevojshme që të takohen të gjithë njerëzit, të dëgjohen çfarë ata kanë nevojë, për të cilat ata janë shumë të interesuar, por edhe për zhvillimin e të gjithë territorit të Pogradecit ka një interes shumë të madh edhe nga bashkëqytetarët e mi. Kështu që më është dashur t'i takoj të gjithë në përmjet aktiviteteve, por njëkohësisht dua që dhe ata të përfshihen së bashku me mua për të krijuar një mënyrë të menaxhimit të qytetit në një bashkëqeverisje, e cila është edhe pika kryesore e programit tonë. Bashkëqeverisja me banorët e Pogradecit, ne mendojmë të krijojmë një asamble në të cilën të përfshihen të gjithë ata të jenë të mundur që të kenë mundësi të shprehin idet dhe mënyrat se si do ta zhvillojmë qytetin mbas 21 qershorit. Si do ngrihet kjo asamble, si do funksionojë kjo, kush do jetë pjesë e asamblesë? Në programin ton ne kemi një pikë shumë të rëndësishme dhe kohezionin social, ku bën pjesë edhe quhet edhe asambleja e qytetit përveç këshillit bashkiak, që do jenë të zgjedhurit politik. Ne mendojmë që në asamble të përfshijmë nga grupime të ndryshme profesionale, por edhe qytetarë që kanë dëshirë të rinj, që kanë dëshirë të shprehin idet dhe ato projekte që ata mendojnë për komunitetin ku ata jetojnë. Nëse sot ne në fushat bëjmë dëgjesa për të dëgjuar dhe për të shpalosur ato në program, unë mendoj që këto dëgjesa duhet të vazhdojnë gjithmonë edhe në bashkëqeverisje, për të krijuar atë raportin midis bashkisë dhe komunitetit në mënyrë të pandashme në çdo moment. Zemile, çfarë ndryshimi ka tashmë Pogradeci me ndarjen e re territoriale? Do të thonë, ku konsiston ajo? Tani është një territor ku bëjmë pjesë bashkia dhe 7 njësi të tjera ish komuna. Si territor është mjaft i gjerë dhe mendoj që në aspektin e zhvillimit në politikat i shtohet edhe zhvillimi rural, që hyn edhe buqësia, por njëkohësisht edhe turizmi malor, që janë dy pika edhe këto të rëndësishme të programit. Pasi Pogradeci, në mënyrën e analizës të gjitha atyre resurseve që ka, mendoj që duhet të ketë një prioritet në turizm dhe në buqësi, të dyja të pandara. Por që të zhvillojmë këto, unë kam futur dhe një pikë shumë të rëndësishme në programe dhe infrastrukturën, dhe mendoj që kjo është gjëja në të cilën ne do konsistojmë në fillim, duke vazhduar ato projekte të mëdhaja që tashmë qeveria ka, superstradën që kalon mes për mes Mokrës dhe unazën e qytetit, të cilën kryeministri Rama e premtoi në vizitën e tij që bëri në Pogradec. Këto janë dy projekte të mëdha të qeverisë, por që turizmi dhe buqësia të zhvillohat, Pogradeci do të ketë zhvillimin e infrastrukturës pikë së pari dhe të gjitha këto së bashku do të çojnë në një zhvillim të një turizmi katërstinor, i cili është parashikuar të jetë i plotësuar jo vetëm me turizmin natyror që sot për sot ekziston në mënyrë tradicionale, por është detyra jonë dhe pika të programit, projektet në lidhje me vënien në funksion edhe të trashëgimisë kulturore, edhe të vlerave të tjera që ka Pogradeci, por që deri tani nuk kanë qenë të menaxhuara ose të reklamuara në funksion të turizmit. Në lidhje me kandidatin, me rivalin që keni në këtë garë, zotin Kapri, kush janë avantazhet dhe disavantazhet e ati, avantazhet tuaj dhe disavantazhet e ti?
Po mendoj që të gjitha këto aktivitete që bëj janë publike dhe njerëzit arrin të dallojnë avantazhet që ne kemi, programin që ne kemi dhe mënyrën të cilën po e transmetojmë tek votuesit, jo më vetëm me program të shkruar, po dhe me aktivitete konkrete. Ne tashmë kemi bërë aktivitete edhe me komunitetet e ndryshme për të minoritetet që ka po Gradeci, kemi bërë edhe pastrimin e qytetit, mendojmë që të bëjmë dhe aktivitete të tjera në lidhje me trashëgimin kulturore në Mokër. Të gjitha këto janë ato që ju tregojmë votuesve atë program, atë pjesë që ne kemi. Përsa i përket pjesës tjetër kandidatit që kanë përball, nuk mendoj se është periudha me të cilin unë duhet të merrem, sepse kam shumë punë për të bërë me votuesit, më duhet t'i takoj të gjithë. Janë 72 fshatra dhe unë kam shumë nevojë që ata të më njohin dhe unë t'i njoh. Gjithsesi nuk besoj se ndanit një qëndrim me kryeministrin Rama që tha, nëse do të ishte Lazgushi, aty do t'i lëshonte qenë dhe Diana do t'i jepte votën apo jo. Në një garë është mirë që gjithë jenë barabartë edhe të fitoj programit dhe të fitoj garuesi më i mirë, apo jo? Atë jemi duke bërë dhe ne. A është gati po Gradeci për këtë sezon turistik? Me aqë sa ju arinit të shini, të jeni informuar, pavarësirë se kjo bashki tani në muajt e fundit nuk është se drejtohet me një kryetar, me kryetarin e zgjedhur i cili Zoti Shkëmbi që ka dhënë dorëheqjen para 5 muajsh, mos gaboj, mos më pak. Në djenin time, sezoni hapet në datën 5 qershor, di që ka disa aktivitete, shpresoj që atë t'ja dalin të arinë që të bëjnë më të mirën për momentin për të hapur këtë sezon turistik. Unë në këto momente si qytetare dhe si që kam të në kontributin tim të vazhdueshëm këto 10 vitet e fundit për Pogradecin, dhe unë do bëjnë më të mirën që qyteti jonë të ketë një turizm shumë të mirë dhe këtë sezon. A ka gjëra që janë bërë keqë, se pavarësirë se bashkia është drejtuar nga një person pjesë e koalicionit të cilës jeni dhe ju, a ka gjëra që janë bërë keqë në qytetin Pogradec dhe që do duhet të merren vendime, flasë këtu për ndërtime paleje që duhen prishur, që prishin plan urbanistik, që duhet ketë një plan tjetër urbanistik, do të mbani, ka një plan urbanistik për Pogradecin apo jo? Aktual, jo, si të gjitha pothuajse qytetet, por duhet të them që me ndarjen e re territoriale, plani zhvillimor do ndryshoj në koncept, sigurisht që ka gjëra për të ripar, për t'i bërë më mirë, të gjitha këto do jenë konform të gjitha rregullat dhe ligjet që tashmë ka shumë ndryshime, përsërisë edhe një reforma e re territoriale, bën që edhe koncepti i qytetit, mënyra se si do zhvillohet, hapësirat, ose edhe ato ndarjet ku ishte më përpara zona rurale me qytetin tani nuk ekzistojnë, dhe mendoj, nga ana profesionale, ne do t'i shikojmë së pari të analizuara dhe më pasaj do hartojmë këtë planin e rëndësishëm. Por mendoj që qytetarët ka nevoj për gjëra më konkrete dhe të ndjeshme, se sa ne të presim një plan të ri dhe pasaj të fillojmë, të zhvillojmë. Mendojmë që ne duhet të zgjojmë një frymë të re në qytet, atë të bashkëqeverisjes me qytetarët, dëshirën e tyre për të kontribuar në këto projektet e ndërhyrjes që mendoj unë që do jenë jo vetëm në zonën e Pogradecit në bregun e Liqenit, por në të gjithë teritorin që tani shtrihet. Mendoj që fillimisht do kemi projekte konkrete në zonat të shpërndara në të gjithë artën e Pogradecit. Pasi mendoj që e rëndësishme është në këtë njësi, që është bashkia e madhe e Pogradecit, është do banor ka të drejt të jetoj me të njëtat nivel dhe kushte dhe të ketë cilësin jetese të barabartë. Dhe për tjetuar në kushtet mira dhe kushtet jetese të barabarta, shumë janë të rëndësishme dhe ambjente dhe gjelbëruar, apo jo? A kanë mbetur në Pogradec, a ka shpresë shpëtimi për të gjetur dhe për t'i grupuar në zona, në lagje, një lagje ka këtë park, lagja tjetër do ketë një park tjetër, apo është e pa mundë me ndërtimet që janë bërë? Mendoj që Pogradeci ka të gjitha mundësitë për të zhvilluar si një qytet mjaft i bukur, turistik dhe me një zhvillim mjedisor shumë të dëshiruar nga të gjithë njerëzit. Nëse ka shumë qytete që mendojnë që të kenë sfidën e tyre, rikëthimin e ajrit të pastër dhe mënyrën e zhvillimit, po Gradeci e ka mundësin dhe sfida jonë është që ne këtë zhvillim të ruajmë në mënyrë mjedisore. Mendoj që ka shumë nevoj edhe për ato këndet e lojrave të fëmijive, ka hapësira publike, por që duhen vënë në funksion të këti komuniteti.
Palën më njanë, zonat rethinat e Pogradecit, cilat ka nevoj për një zhvillim të infrastrukturës, së bashku, kur them infrastrukturë, them jo vetëm rrugët, por edhe fusha sportive, ku do në për qytet, sepse janë mjaftë të rëndësishme për zhvillimin e fëmijëve në mënyrë të shëndetshme, po them edhe për ndriçimin, edhe këtë në një mënyrë mjedisore, ne duam të futim një koncept të ri ndriçimin me panele diellore. Është diçka edhe në mënyrë ekonomike, por edhe risia që sjellim ne në zhvillimet publike, pasi sfida sot në planifikim është mënyra ambientale e zhvillimit të qyteteve. Zemi Le, si një arkitekte që jeni kur hedh një vështrim qytetit të Pogradecit, si do ta etiketoni? Thoshi pak Pogradeci duke lënë më njanë në natyrën e bukur që nuk është në dorë të asnjë kryetari bashkie dhe të asnjë qeverie. Një qytet ku është ndërtuar keq, një qytet ku është ndërhyrë pak, një qytet ku ka pasur pak investime ose dhe investimet kur kanë qenë nuk janë vënë në funksion të asaj që duhesh për ta bërë këtë qytet sa më atraktiv, sa më të tërhequr nga turistët. Shumë e drejtë kjo që thoni ju, edhe në disa takime në Pogradec në qytet un kanë thënë ne tani jemi përballë liçenit, e shikojmë që është shumë i bukur, por pas 21 qershori duhet të kthehemi, duhet të jemi në liçen dhe të shikojmë qytetin dhe të themi duhet ta bëjmë të bukur sa liçeni. Në këtë mënyrë kam dashur që t'u zgjoj atyre dëshirën, sepse të gjithë ne e duam liçenin, na frymëzon, jemi të kënaqur nga ajo dhe ky frymëzim duhet të na shërbejë që ato pjesë që ne kemi në dorë, ato pjesë që ka njeriu në dorë, duhet ta zhndërojmë në një bukuria që po sa liqeni. Dhe mendoj që i kemi mundësit me këto projekte, jo vetëm për bregun e liqenit, por edhe për zhvillimin e zonave bujqësore, zhvillimin e kurorës të qytetit, e cila është një kuror shumë e bukur, por është kurora e Gështenjës, që është një pyll masiv, që do ketë edhe shfrytëzimin në mënyrë ekonomike, për të rritur nxitjen ekonomike, por mund të jetë edhe një kuror që mund të shërbejë si një mushkëri shumë e mirë e qytetit, ajo ekziston, po duhet mirëmbajtur, duhet rikthyer në kushtet që ajo ka qenë. Kur flas për projektet të qytetit, ka plot gjëra që turizmin ne vërtet duhet ta rikthejmë dhe e përmenda pak më parë. Është infrastruktura, por janë dhe muzet, është edhe pallati kulturës, është edhe kompleksi sportiv që duhet, dhe të gjitha këto do të nxisin atë rini e cila sot përveç arsimimit, gjimnazit që ka aty nuk ka mundësi të një jetë sociale të pasur për të qartësuar në mënyrën se si ajo duhet të zhvillohet më vonë. Dhe të gjitha këto janë pjesë e projektit. Mendoj që përveç këtyre një gjë shumë të rëndësishëm ka dhe arsimimi. Folëm pak për edukimin fizik, por dhe arsimi është një pjesë që mendoj me reformën e re territoriale do ketë një bashkëpunim më të madh për të bërë ato pjesë të programit mësimor specifike për qytetin tonë. Nëse shkollat sot kanë një mënyrë dhe një program të caktuar në të ardhmen, ka kompetenca bashkia e cila do ta plotësoj atë me edukime shtesë që do jenë lokale për qytetin tonë. Edukime, do investoni në shkolla, por këta do kenë mundësi të bëjnë aktivitet fizik, po a kanë mundësi të rinjtë e Pogradecit, ata që nuk zgjedhin të vijojnë shkollën, të kenë mundësi punësimi në këtë qytet? Po, si është menduar në programin tuaj të zgjidhet ky problem? Pra nëse përmendën të gjitha këto projekte, unë mendoj që këto projekte përkthehen në punë, sepse këto janë projekte që a janë të gatshëm sepse për këto duhen edhe arsime profesionale apo jo? Ne kemi një shkollë në Pogradec të mesme profesionale. Deri ka një pjesë të profesion që lidhen me turizmin, mekanike, elektrike, atë që unë mendoj kushtet e tyre duhet të përmirësohen dhe kjo do jetë patjetër në bashkëpunim me qeverinë, por ajo që unë ju kam propozuar atyre të shtojnë dhe që mendoj do jetë në vëmendjen time, është edhe një vëmendje kundrejt një eksperiencë bujqësore, sepse duhet të ketë një profesionalizëm edhe në trajtimin e bujqësisë. Po kanë dëshirë të rinjtë e sotëm të shkojnë të punojnë në bujqësi? Ka shumë të rinj në zonat rurale të cilët jetojnë aty, kanë tokat e tyre, ka shumë banor të zonave rurale që jetojnë sot në Pogradec për faktin sepse ata nuk kanë infrastrukturë dhe nuk kanë mundësi punësimi atje ku janë dhe me dëshirën më të madhe janë të interesuar për këto kushte, për të rikthyer dhe për të marrë me tokat që ata kanë dhe me mundësinë që
por detyra e bashkisë është që këtyre të rinjve ju nxisë dëshirën dhe t'i edukoj. Prandaj unë ngulkëm gjithmonë që duhet jemi për krah pjesës të arsimimit bazë që është shkolla, është detyra e bashkisë që t'i edukoj që të vegjël ose të nxisë ato projekte që edukojnë fëmijët që të vegjël për të ardhmen e qytetit. Po për projektet sociale, për familjet në nevojë, për strehimin e të pastreve. Është pjesë e programit? Këto tani janë projekte të bashkive ekzistuese, por edhe të qeverisë në bashkëpunim në lidhje edhe me ndihmat sociale, por edhe me strehimin. Mendoj që duhet të vazhdojmë të zhvillojmë ose të nxisim ide të reja për të përmirësuar. Kanë ngelur në letër këto projekte apo kanë filluar të zbatohen? Para disa vitesh kur unë kam qenë në bashki janë ndërtuar edhe objekte sociale në të cilat janë strehuar njerëz të pastre. Në vazhdimsi ka pasur periudha që kanë pasur mundësi për kredi të buta në lidhje me strehimin. Mendoj që sot ajo është pezulluar ashtu siç është pezulluar në shumë qytete ose në të gjitha qytetet e Shqipërisë, por mendoj që kjo është menaxhimi i një bashkie të madhe me mundësira më të mëdha, do të vërë në fokus edhe këtë grup njerëzish që kanë nevojë për të ndihmuar në lidhje me strehimin. Dhe në lidhje me strehimin e kemi futur edhe grupime të caktuara siç mund të jenë ishminatorët apo që po gradeci i ka shumë, janë rreth 5000 ishminator të cilët kanë dhe ata një grupim shumë të fortë dhe kërkesat të caktuara dhe ndërta për strehimin janë futur si grupim për të trajtuar. Po përsa i përket liçenit, zonja Mile, ka pasur shpesher problematik për shkarkimin e ujrave të zeza, është menduar edhe për këtë pjesë, për ta mirë mbajtur atë që natyra ka falur? Ka mbi 2 vjetë, i cili ka një kolektor që funksionon, është projekti Gjerman i cili ka realizuar dhe kanalizimi ujrave të zeza për zonën e Pogradecit dhe komunën Buçimas, tashmë është realizuar, ka përfunduar dhe këto ujrat të zeza nuk derdhen më në liqen, por pastrohen dhe më pas, por kjo nuk do të thotë që është problemi vetëm në lidhje me liqenin, a i ka filluar të pastrohet, pa tjetër që liqeni është a i që i e pjetë zonës breglicenore dhe do të ketë në bashkit vëmëndjen që i takon, pasi do ketë një bord, një drejtorit të caktuar i cili do meret me të gjitha problemet e licenit dhe këtu nuk ka të bëj vetëm pastërtia, është mënyra e menaxhimit dhe përdorimit të licenit. Këtu futet edhe peshkimi, peshkatarët, mënyra se si ata do peshkojnë, mundësit që do t'i kryojmë atyre dhe mundësia që nga kryojnë e liqeni për ta përdorur në funksion të një turizmi katërstinor dhe ta kthejmë atë në një përfitim ekonomik për pogradecarët. Qëfar ndime mund t'i jepet peshkatarëve të qytetit? Do ketë të rimbursim në karburant? Peshkatarët kanë një shoqatë të tyre, unë kam diskutuar me ata dhe ka regula për peshkimin, ata janë dhe akord me këto mundësia që mund t'i japim ne, është përcaktimi pikave të mbledhjes e molet e peshkimit që mund t'i caktojmë, sepse bregu i liqenit tashmë është një breg shumë i gjatë. Ata më kanë shprehur disa kërkesa të tyre dhe unë jam shumë e interesuar që përveç se mënyrës së peshkimit, ne të arrim të realizojmë edhe mënyrën e shtimit. Dikur ka pasur rasat për Koranin, sot nuk ekziston, ka disa mundësi për të rikthyer vaskat që kanë qënë, të gjitha këto i kemi diskutuar dhe janë të gjitha pjese e punës që ne do bëjmë së bashku me shoqatën e peshkimit dhe me të gjithë peshkatarët. Rruga Lim Pogradec është këthyrë tashmë në një, tregohet gati-gati si një fabul që është thënë nga qeveria e kaluar që ose nisi puna dhe nuk përfundoi, pastaj nuk vazhdoi më puna, tani ka qenë prapë Kryeministri Rama dhe ka thënë që kjo u la në arrest, por kjo s'do të ndodhë më, ku jemi me këtë fazë punimesh? Nuk do jetë gati kjo. Në vizitën e fundit të Kryeministri Rama, unë isha prezente dhe rruga është duke përfunduar, tashmë asfalti shtresa e parë është shtruar edhe shumë rehat mund të shkohet në Pogradec që këto ditë, po përfundojnë ndryqimi, sepse unë ndryshua projekti, është bërë si pas standarteve të duhura tashmë, ka trotuare, ka gjelbërim, dhe përveç kësaj, është akoma dhe një lajmë tjetër më i mirë që atë ditë
u tha, është bregu i liçenit që ka një projekt më vete dhe aty do ketë si, e gjitha do të jetë një sipërfaqe në funksion të turizmit, është një gjatësi 23 km, është mbas edhe më gjatë se sa shëtitoria e Vlorës, por dëshira jonë është që këtë projekt të bregu të liçenit nga linin po Gradecin e ta çojmë deri në Tushemisht. Dhe kështu që po Gradecit do ketë një shëtitore, që jo më kotë, thua, do jetë një pikë balkanike e turizmit. Për Tushemishtin, në Mosgaboj, keni qënë një arkitekte që e keni ideuar. Keni ndoj një projekt të ngjashëm që të mund të bëni? Shikojmë shumë që është bërë në rritet sociale, Tushemishti, kur shkon po Gradec dhe shkoj të Olga të bëj një foto? Po, mua më vjen shumë mirë që dy vitet e fundit Tushemishti është kthyer në një vend pelegrinazhi, të gjithë njerëzit shkojnë të bëjnë një foto atje. Po, mendoj që Tushemishti e meriton të atë projekt, ashtu si që doli, ashtu si që është një fshat karakteristik i, do më thënë, me traditat, kishte nevoj për një figurë aq të ngrohtë dhe aq nostalgjike, jo vetëm për Tushemishtin, po për të gjithë Shqipërinë. Dhe mendoj që po Gradeci duhet të mbushet me projekte të këtilla. Një projekt të ngjashëm të Tushemishtit, unë në programin tim kam shprehur në lidhje me rindërtimin e qendrës historike dhe kulturore të po Gradecit. Po Gradeci ka një rrugë karakteristike që shkon deri tek kisha e vjetër, aty është edhe projekti për rindërtimin e shtëpisë Mitrush Kutelit dhe rikëtimin e ti në një shtëpi muze. Kështu që mendoj që në Tushemishti do pasohet nga ky projekti në gjashëm në këta jeni, ndjeni mirë që e morët këtë loj sfide, që e pranuat këtë loj sfide për qënë kandidate për kryetare bashkije dhe ndoshta kryetare bashkije bas 21 qershorit? Ndjehem e vlerësuar. Ndjehem e vlerësuar në këtë përzgjedhje për të kandiduar dhe dua të bëj më të mirën e mundshme për të gjithë banorët. Lidhja jo me po Gradecin, ju jeni nga po Gradeci? Po, jam nga po Gradeci, prej 7 brezash, jetojmë në të njëjtin vend ku unë sot kam shtëpinë. Dhe ndoshta kur ke këtë lloj lidhje kaq të gjatë në kaq shumë breza, do të thonë detyrimi është më i madh për të bërë për qytetin tuaj apo jo? Po, është jo vetëm detyrim, por është edukata ajo që un kam marr jo vetëm nga familja ime, por nga njerëzit ku un bashkëtoj, aty ka njerëz me shumë vlera, ka shumë intelektual, ka shumë profesionist të gjitha fushave, jo vetëm në Pogradec, por edhe në zonat përreth, dhe un për këtë arsye ndjem akoma më e sigurt sepse bashkëpunimi me ata do ta çojë shumë përpara. Zemile, un turoj suksese në garën tuaj, në sfidën tuaj, sepse keni një sfidë me një burr. Gratë janë mësuar të sfidojnë edhe burra, por gjithsesi uroj me gjithë zemër të keni suksese në zgjedhjet e 21 qershorit për të dhënë më shumë për qytetin tuaj, për të dhënë më shumë për Pogradecin, që nuk është vetëm qyteti juaj, por qyteti gjithë me cilin duhet të mburemi. Ju faleminderit për dashamirësinë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, intervistën me zonjën Mile e ndiqni sërish nesër në transmetim në 12:30. Bashkëshimin e së mbrëmjes natën e mirë.